idea of the Western Balkans Youth Orchestra is to bring young professionals together from the entire non-EU Western Balkans to share common values, to bring them together and making music through music, bringing more peace in the whole region. Prvo da kažem da je predivno iskustvo zbog toga što sam stekla veliki broj odnosno prijateljstava u orkestru, a sa druge strane je naravno korisno za usavršavanje meni i naravno svih nas kao profesionalnih muzičara, odnosno umjetnika. Që përpres nga orkestra është mendoj këto konfliktet midis shteteve letë shëshohen, sepse muzika I bashkon të gjithë. Muzika është, si thonë, the new language of gjithë botës dhe mendoj se kjo ishte mënyra më e mirë për të shkrirë pak ato akut midis nesh. Akt najlepši umetnički za mene I uopšte ljudi sa kojima stvarate muziku, nekako je ta veza posebna.